Mos reflektimi rënies së çmimeve në tregjet ndërkombëtare dhe zhvlerësimit e euros për shkak të kostove dhe konkurrencës së lirë është konsideruar një justifikim i bizneseve shqiptare nga deputeti i Partisë Socialiste Erjon Braçe. Gjatë diskutimeve në Komisionin e Ekonomisë dhe Financave, Braçe fajsoi tregtarët e mëdhenj për mos ndryshimin e çmimeve. Të paktën aty ku ne jemi importues të mirëfillt, siç janë ushqimet, kryesisht, po edhe madhra të tjerë, ne vazhdojmë të kemi çmime të larta. Dhe përfitimit të qytetarët thuaj se nuk po ndihet. Këto parat neto që po hyn këtu nga rënja e kursit e euros, po i fitojnë tregtarët që dominojnë tregjet minimalisht në 15 miliardë euro të importuara, thjesht dhe vetëm si efekt i kursit këmbimit, duhet të jenë të paktën 100 milion dollar fitime. Por kjo u kundërshtua nga deputeti socialist Vullnet Sinaj, sipas të cilit bizneset po përballen me shpenzime të larta. Për ditë pagat e punonjësve rriten në biznese dhe kjo është një kosto goxha e madhe për biznesin. Dhe nuk mund ta diskutojmë biznesin sot pse ul norma e këmbimit të euros. Ajo është shumë pak, influencon shumë pak tek bizneset, në krahasim me barrën e madhe që kanë bizneset që ngrihen nga mëngjesi deri në darkë për të mbuluar shpenzimet e tyre, për të realizuar ato të ardhurat që janë minimale. Destabilizimi i tregut të këmbimit valutor sipas deputetit Edmond Spaho pritet të vijojë për një kohë të gjatë. Ka parashikime që eurot mund ngelet për një kohë gjatë në këto nivele në Shqipëri. Madje keni parasysh që do të prek dhe turizmin. Pjesa dërmuese e turistëve që vinë në Shqipëri janë nga Kosova, nga Maqedonia e Veriut. Masat e marra nga qeveria për të lehtësuar eksportuesit e prekur nga kushti i këmbimit, shtyrja e pagesës së kosteve të tatim fitimit dhe rimbursimi me njëhershëm i TVSH-s, masa të konsideruara të pamjaftueshme nga dhomat e biznesit.